falënderit sot kryeqytet, janë mbledhur përfaqësues të bizneseve nga diaspora, po ashtu edhe nga vendi, nga Kosova, për diskutuar për mundësitë e bashkëpunimit dhe rritjen e eksportit në Kosovë. Të po marrin pjesë edhe krerë institucional, kryeqytet dhe ministrin e ndërmarrësisë dhe tregtisë Rozet Hajdarin dhe përfaqësues të odave ekonomike të Kosovës, afër kam organizatorin Ull Blakaj, kryetari i rrjetit të bizneseve shqiptare në Austri, që do të na flasë shkurtimisht për detajet e konventës. Faleminderit shumë, zotëri Blakaj, na tregon për çka, çfarë është qëllimi i kësaj konvente. Përshëndetje. Qëllimi i kësaj konvente, konventa në fakt është vazhdimi i projekteve të rrjetit të bizneseve të cilat kanë ndodhur edhe para pandemisë. Ne këto aktivitete me bizneset e vendore i bëjmë që 7 vite, po qëllimi i këti evenementi është jepja mundësive prodhuesve vendor të bashkëpunoj me bizneset e diasporës kudo në Evropë. Sigurisht që ne kemi një agendë shumë të ngjeshëm, kësaj radhe kemi ndane 4 panele, panelet e ushqimit, panelet e drurit, ndërtimtarët dhe IT-s. Profesionist nga diaspora që ushtrojt njëtën veprimtari ose janë të interesum për këto produktet nga Kosova dhe të ullën dhe diskutojnë për format e bashkëpunimit. Ideja është që produktet madhe në Kosovo të gjindin gjdo ku në Evropë në një kohë rekorde edhe në përmes të bizneseve tona në diaspor. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Atëherë, kaq shkurtimisht sa i përket kësaj mbledhje këto të përfaqësuesve të bizneseve në Prishtinë.